dhe nëse sot është kryu ministri, cila është do më thënje? Në fakt, ka qeni praktik që Kosova vazhdemisht ka insistu bashkë me alatët e saj tradicional që ti uh, raloj mbledhjet e kshilit të sigurimit ku Kosova është subjekt e jo pale barabart e diskutimit dhe sot dihet uh, pa dyshem që Kosova është subjekt, pra diskutohet të mështë dhe për Kosovën, dhe Kosova nuk diskutën si pale po barabart me shtetet tjera antarit të OKB-s. Prandaj është e disfavorshme në aspektin dërkomtar, se si një qështje sovrane, tërsisht sovrane, ka rritë që të transportohet në një kshill të sigurimit, ku i pet platforma shteteve që nuk janë hisedare për sigurin, stabilitetin dhe pa në Balkanin përëndimor, si që janë Rusia dhe Kina, të japin mendem dhe të diskutojnë rrët një qështje tërsisht sovrane të një shtetit të pavarur. Mësë harrojmë që në KB, 2 treta e shteteve e njohin Kosovën, dërsa vetëm një treta afërsisht janë edhe shtete mosnjose, prandaj nuk është asgjë tragjike që ndodh një mbledhje e sigurimit atje, ka pas edhe mbledhje të tila edhe në kohën e taksës 100%, nëse ju kujtohet, ka qenë po ashtu një mbledhje urgjente dhe është diskutuar si shë sh do të diskutohet sonte. Kosova shkon këshil të këbës faqe bardhë, nuk e ka sulmuar askënd, nuk ka ushtruar agresion nda jasë një shtetif qinë, nuk ka shkeljur asë një marveshje, nuk ka organizuar e orkestruar përmes partive të saj politike siq ka bërë Sërbia me listën Sërbe që të uh, uh, ushtrojnë një sulmë agresioni, një sulmë terores në një shtetë i Prandaj nuk është asgjë shqetsuese, madje edhe po të kishte koordinim gjë që kjo qeveri ka dështuar ta bëj ma alatët në nërkomtar rrëth qështjes regulorisë për qëkës, edhe po të kishte koordinim, mm. unë besoj që reagimin në nërkomtar të ishte i njëjtë, sepse shqetsimin nuk është tek uh, regulore teknike, por shqetsimin është e situata e sigurisë, shqetsimin është se Serbia është forca destabilizuese, dhe me që ndikimi rusë aty është shumë i lartë, asë përëndimi nuk mund të kontrolloj tani më ë, rjedhën politike në Sërbi e asë veprimet destabilizuese që ata i bëjnë. Pra nda mundohen të minimizojnë dëmin dhe mundohen që në fakt e konsiderojnë Kosovën si pjesë të paktit përëndimorë, edhe Kosova dhe dojtë si lejsi e tilë, pra pjesë e përëndime dhe pjesë e, e, e teritorit ku konsiderohet si teritor kufi indikimit të përëndimit dhe indikimit rësë, si që është kufi re Kosovë-Sërbi. Nëtaj nuk Qo... është asë gjështë qetsu e se sa për në të ndohet tjetë, pa dyshem, mos komunikimi diplomatik i kësaj qeverie, në se cilin vendem që e ka marë, si për targat, si tani për regulorën e bëqëkës dhe qështje të tjera, ndonë se janë veprimet të drejta dhe legjitime dhe ligjore, aspekti i komunikimi diplomatik ma aljatët mund ngën dhe është për cilë gjithë një me tension dhe ka mund të evitohet. Prandaj është një hap i cili do të mund të na, të na shpëtën dhe nga shumë të meta sot që egzistojnë red dhe për Kosovës. A është problem ose a është huqje diplomatike që